Kryetari i Partisë Demokratike Luzin Basha akuzoi qeverinë për shpenzime prej miliona eurosh për makina dhe udhtime luksi. Kryedemokrati Basha në takimin me demokratët e Pogradecit bëri thirrje për reagim, ndërsa shtoi se 27 janari duhet të shënoi pikëdhëse për vendin. Do të blej 400 milion makina luksi për veten e tij, ka harxhuar 300 milion euro për zyra, për udhtime luksi dhe nuk gjen para për të bler ilaçet për çmuret, nuk gjen para për të rritur pensionet, siç ka premtuar 100 mijë lek çdo vit. Nëse e pa punë dhe po mendon të largohesh, mos u largo. Eja me ne, bashkohu me ne në sheshin e protestës. Nëse je i ri dhe nuk gjen dot punë, mos e ul kokën, bashkohu me ne në sheshin e protestës. Ta nisim ndryshimin e madh ditën e shtunë me 27 janar për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Kryedemokrati ka zhvilluar takime edhe me qytetarët. Qoftë për shtunën e ardhshme në protest. Patjetër. Do vini? Do. Pse do vini? Ja për këto. Pa punësim për këto sorovati që na bën. Jetë më të mirë më pak. Mirë se të vini. Kundër padrejtësisë dhe kundër varfërisë kemi protestën. Dhe kundër aleancës së qeverisë me krimin, se ajo është nëna e gjithë fshija. 6 ditë nga protesta, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, vetë strukturave ka vendosur të intensifikojë takimet edhe me qytetarët.